do tregueni sekret, se si ti të rezervosh energji në trupin tënd, në mënyrë që të kanalizosh këtë energji drejt realizimit të ëndrave që ti ke. Dhe ky sekret është mos reagimi i sfidave, i gjërave që të shfaqen në jetën tënde. Pra, në momentin kur ju nuk reagoni drejt situatave të jashtme që ju ndodhin jetën tuaj, automatikisht ju rezervoni energji në vetën tuaj, sepse reagimi, sidomos reagimi në një kohë të gjatë, pra reagimi sot, nesër, pas nesër të një situatë që ju ka ndodhur, është një shpenzim energjie e kotë. Dhe kjo energji në trupin tuaj është i limituar. Prandaj, ky është sekreti se si ju të rezervoni energjin në trupin tuaj që më vonë pastaj ta vendosni këtë energji për të realizuar atë gjë që ju doni. Trajnoni vëmendjen tuaj çdo herë që e kapni veten, që jeni duke ja vendosur vëmendjen diçka e negative, diçka që ka ndodhur në të shkuarën, riktheje përsëri vëmendjen tënde në këtë moment tani, edhe kanalizoje atë energji drejt diçkaje të mirë, drejt diçkaje që të sjell gjëra dhe përfitime në jetën tënde, sepse ajo ja vlen. Lumturia jote ja vlen.